إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Falem dorim Allahun e lartë madhëruar i cili na mësoj që t'jemi dhe më thonë pjesar këti dinit, gjithashtu e falem dorim Allahun i cili na bani të mëqme që ta përjetojmë edhe këtë Ramazan të bekuar. Salat dhe selamet ja dërgoj Muhammed sallallahu alaihi wasallam, shokët e ti, familjes e ti dhe të gjithë atyre të se të basu në rrugën e ti me të drejtë të rinditit e gjikimit. Me lena Allahut që do të flasim rrëth zekatul fitër. Në përgjësi, do më dhënë zeqati në veçantit e muslimanët, e cila është një nga mundësit e mëllaja për pastrim, qoftë nga pasuria, qoftë nga mëkatet, sikur që kemi do më dhënë rastin tash për të çështja e zekatul fitër, qoftë për të pastrimi mallit, edhe qoftë për të pastrimi pasurisë. Për këtë arsye, do më dhënë, zekati i fitrit është obligim mbi të gjithë muslimanët. Më së miri këtë e tregon pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, ku këtë hadith e transmeton Abdullah ibn Omeri radhiyallahu anhu, i cili thotë se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam e ka obliguar dhënien e zekatit një sa. Një sa do të thotë një grosht, domethënë të duarve. E një masë mesatare, domethënë duarve. Ku e ka obliguar që të jipët qoftë nga elbi apo nga hurmët. Dhe për këtë arsye, domethënë, këtë obligim e kanë detyrë të japin muslimanët, muslimanet, fëmijët dhe pleqët. Edhe ky obligim jipët para faljes së namazit të bajramit. Për këtë arsye, domethënë, zekati i fitrit është pastrim siç e cekëm, gjithashtu është edhe ushqim për të varforit. Më së miri, domethënë, na tregon Abdullah ibn Abasi radhiyallahu anhu, i cili thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e obligoi dhënien e zekatit të fitrës si një pastrim të agjerimit nga fjalët e kota dhe nga fjalët të cilat ka mundësi, domethënë, muslimani gjatë Ramazanit me ndyt gojën e tina, qoftë ajo me sharje, me fyerje, qoftë ajo me ndonjë rrenë, qoftë ajo me ndonjë nënçmim, qoftë ajo me ndonjë fjalë të kotë. Kjo është normalisht pastrim, gjithashtu është edhe ushqim për të varfurit, sepse muslimanët në atë kohë angazhohen që në fundin e Ramazanit të tij që të grumbullon të gjithë zekatet e muslimanët dhe pastaj të jipet ky sadakatul fitr tek të varfurit. Dhe kjo normalisht jipet atëherë kur falet, domethënë para se të falet bajrami. Dhe nëse ndodh kjo që të jipet sadaka pas faljes së bajramit, automatikisht kjo nuk pranohet si zekat, po kjo pranohet vetëm si sadaka. Për këtë arsye, domethënë, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam e ka kushzuar që më qenë dhënia e zekatit dhe më dhon para se të falet namazi i bajramit. Para shtohet pyetja, kush duhet të jap zekatin e fitrit? Na tregon më së miri te Abdullah ibn Omeri, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë se zekat duhet të jep çdo kush i cili, domethënë, ka mundësi që ta ushqej veten e tij dhe pastaj ka mundësi, domethënë, të jap edhe për të tjerët. Kujt i takon ky zekatul fitr? Zekatul fitr i takon fukarajve dhe skamnorëve. Sa duhet të jepet sadakatul fitri? Më së miri na takon pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, ku thotë se e obligoi, domethënë, dhënien e një sa, siç e kam thënë, një grusht të duarve, e obligoj gjithashtu një sa të hurmave, një sa të elbit, dhe për këtë domethënë e ka obliguar pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, qoftë prej muslimanëve, qoftë prej muslimanave, qoftë për fëmijë, qoftë për pleq, të gjithë e kanë për obligim domethënë me dhën sadaka fitër, domethënë për që të ja shpërndat, domethënë, të varfurve. Dhe kjo normalisht bëhet para se të falet namazi i bajramit. Çfarë duhet të japë muslimani, domethënë, nga ajo sadaka?
Duhet të japë vetëm elb apo duhet të japë edhe diçka tjetër? Në hadith tjetër pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem e tregon se sadaka duhet të jepet edhe një grusht elb, edhe një grusht hurma, edhe një grusht, do më thonë, akit i thojnë gjizës, po dhe rusht të thatë. Për caktimi, do më thonë, që mas mjet e djetarë të kanë folë, janë donë tre mendime, se qëfar duhet dhënë, do më thonë, sadaka tek njerëzit, se do më thonë, jetojmë në atë rrethin. Mendimi par, është thojnë se, për qëllim mushimin në hadith, thënë se duhet jipet një sasi, një sa, do më thonë, grusht elb, ose një grusht gurun, e këto më përqëllim, do më thonë, miel. Apo mendimi i dytë, thonë se duhet t'jipet, do më thonë, ushim, si kërë që shash, do më thonë, orizi, apo grosha. Edhe normalisht, këto me të madhe të këvendet tona, është e parovar, do më thonë, si që është e njërën me dhejbin Hanefi, se me dhejbin Hanefi, do më thonë, ata e lejon që me dhonë, sa da këtë lëfitrin, edhe në mënyrë të hollave, do më thonë edhe në para. Nërsa kjo të gjumhuri i ulemave, të shumisa djetarë, do më thonë, në veçanti të Ehli Suneti, është e njohur se sa da këtë lëfitri duhet jipet vetëm në ushqim. Edhe ata kushte me qoftë miel, qoftë elb, qoftë hurm, ashtu si që kanë ardhur në hadith. Për ata si do më thonë Imam Nevevi e tregon, do më thonë, sikur që ka ardhur në hadith, ne ashtu duhet veprojmë, do më thonë, që ta japim atë sadakat al-fitr. Gjithashtu edhe dietar kanë pëlqyer dhe kanë preferuar që të jepet, domethënë sadakat al-fitri edhe oriz apo grosh. Për këtë arsye domethënë çdo kush i cili thotë që ka mundësi me dhon edhe në mënyrë të hollave, ne i themi se masmira domethënë që i ka shpjeguar këtë çështje është edhe Allahu Teala kur thotë ja ju alladhina aminu atiullahi wa atiur rasul. O ju të cilët keni besuar, respektoni dhe domthonë nënshtroni urdhave të Zotit dhe urdhave të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam dhe respektoni pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. Wa ulil amri minkum, dhe nga ata të cilët domthonë janë udhëheqës për juve. Gjithashtu ai i cili domthonë nuk e përmban hadithin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam apo urdhat e Allahut Teala, automatikisht mbien hadithin që ku pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë se ai i cili çdo kush i cili domthonë sjell diçka arritsi në fe, atëherë letra dije se domthon ka po lajthitje apo humbje, çdo humbje normalisht e çon njeriu në zjarr. Për këtë arsye ne e këshillojmë çdo domthon xhamat, çdo popullin ton përgjithësi se sadakat al-fitri duhet të jepet në mënyrë domthon tushimit, edhe ata mund të që të jetë orez apo grosh apo komësi domthon të jepet edhe mill e jo në të holla. Dhe për të pranuar kjo, sadakat al-fitri duhet paqetërsisht që të jipët para se të falet namazi i bajramit dhe jo pas bajramit, sepse nëse jetë, dhe më thonë, pas bajramit, atëra automatikisht kjo vjen vetëm si lëmosh, dhe më thonë, vetëm si sadaka dhe jo si zekatul fitr. Për këtë arsye, dhe më thonë, edhe kemi hadithin e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, ku e tregon, dhe më thonë, sa Ibn Omeri, radhiallahu anhu, o jepte, dhe më thonë, zekatin atyre të cilët, dhe më thonë, kur e mbledhshin, ninat apo dinat para se të falet namazi i fitr bajramit. Dhe ne, dhe më thonë, i këshëllojmë gjdo musliman dhe muslimane, që dhe më thonë kujdeses për vetën e vetë, nëse dëshërën ajo të pastrohet prej atyre gabimeve të cilët ka mos i me ndodhë mrena agjerimit mrena Ramazonit, që të pastrohet, dhe më thonë, vetën e ti nga mëkatët, dhe që të jetë e pranuar aje Ramazan të cilët, dhe më thonë, 30 ditë u mundu që të banë. Nëse dëshirojmë te Allahu, domethënë të jemi me zemër dhe me faqe të bardhë. Për këtë arsye, domethënë gjithë muslimanët kudo që janë, duhet të angazhohen që të organizojnë dhe të ngrumbullojnë ushqime prej orizit, prej groshe apo prej miellit që të shmërdojnë nëpër vendet e varfura, nëpër domethënë familjet ku ka nevojë. Që të jetë domethënë ki sadaka al-fitr i pranuar, që të ta kënaqshmi fillimisht, domethënë Allahun, pastaj edhe pastrohemi prej atij agjërimit të cilët kim ka mundsi njeriu, domethënë me pas bën dëni lëshim. Dhe kjo normalisht hipet mundësisht para se të falet namazi i fitr bajramit. Gjithsesi, domethënë një ditë ose dy ditë para se të falet namazi i fitr bajramit. Dhe me kaq që sa domethënë po e përfundojmë,
Dhe ne përfundimisht e lutim Allahun Teala që Allahu do të na mësoje që këtë Ramazan të përfundojmë ashtu siç duhet dhe Sadakatul Fitrin mos siç ta hapim ashtu siç ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam dhe siç na ka premtuar dhe na ka sugjeruar pejgamberi i Allahut që të jemi domethënë edhe të pranuar edhe të Allahu pastaj domethënë edhe ta fitojmë xhenetin Allahu ku çdo kush prej muslimanëve ka synin domethënë xhenetin e tij wa qulu qawli hadha wastaghfirullahi li wa lakum wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik allah yashfi lek për sabrin e dhënë allah